Natën në mes të hënës dhe të martës, persona të panjohur kanë kryer vjedhje të rëndë në xhamin e re në fshatin Reshice Madhe, që ndodhet përballë pompës së benzinës në dalje të këtij fshati. Pasi që me forcë kanë hapur dritaren prej aluminit në hapësirat e bodrumit, kanë hyrë në xhami e kanë nxjerr arkën prej metali, e cila ka qenë vendosur në murin e derës hyrëse. Në ark ka patur rreth 6000 denar, mjete të vullnetarëve, destinimi të cilave ka qenë për individët në nevojë. Me marrjen e arkës prej metali që ka qenë rëndë 15 kg, ata e kanë lëshuar xhamin duke mos u vrejtur nga askush. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe punohet në zbardhjen e plot dhe gjetjen e hajnave, ndërsa policia disponon me të dhëna për identitetin e hajnave. Përndryshe, kjo xhami është lëshuar për përdorim para disa muajve. Dje rreth orës 13 në trotuarin afërreth rrotullimit tek ish Monopoli, pjesëtarë të policisë kanë gjetur një qese prej plastike ku ka patur 10 legjitimime zyrtare nga Inspektoriati për Bujqësi, Pyllëtari dhe Ujëra. Të njëjtat janë marrë, fotografuar dhe dërguar në stacionin policor të Tetovës. Janë marrë masa dhe aktivitete për zbardhjen e plotë se kush dhe pse i ka lënë ato në atë vend. Në kryqëzimin e rrugëve të Lindenit dhe KRD në Tetov, dje rreth orës 18, ka ndodhur një aksident trafiku ku kanë marrë pjesë veture tipit Ford Fiesta me targa të Tetovës e drejtuar nga 35 vjeçari FM nga Tetova dhe një mopedi me tri rota Piaggio me targa të Tetovës që e ka drejtuar 62 vjeçari RH nga Tetova pa leje për qarkullim. Vozitësi i mopedit ka marrë lëndime trupore dhe është dërguar për kurim në Spitalin Klinik të Tetovës, ku edhe është mbajtur për shërim të mëtejshëm. Pas kryerjes se hetimeve janë duke u zbardhur shkaqet për këtë aksident. Si arsye për këtë aksident ka qenë mosdhënia e përparësisë së kalimit, ndërsa dëmi është vlerësuar rreth 30.000 denarë.